nuk do të më kriste kur në Tiranë. Për herë të parë në historinë e vet, të parin summit të Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor jashtë kufive të Bashkimit Evropian. Shqipëria në krye të OSBE-s. Shqipëria këtu në New York në tryezën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Shqipëria mikpritëse e samitit të Komunitetit Politik Evropian vitin e ardhshëm, kur do të vinë në Tiranë udhëheqësit e të gjitha demokracive të kontinentit, nga Britania në Ukrainë dhe nga Suedia në Turqi. Dhe Shqipëria mikpritëse e samitit të NATO-s në vitin 2027, kur të gjithë liderët e vendeve të NATO-s do të zbarkojnë në Shqipëri, është një Shqipëri e rilindur këtë dekadë, e cila ju e dini më mirë nga gjithë, nga një emër i sikletshëm për çdo shqiptar jashtë Atdheut, kur e pyesni nga je, është kthyer dhe po kthehet për ditë më shumë në një emër krenarie, kur thua I am from Albania. Unë nuk kam ardhur këtu sot t'ju them që Shqipëria është një fushë me lule, sepse nuk është. Përkundrazi, kemi akoma shumë ferra për të pastruar dhe kemi akoma jo pak plagë për të shëruar. Por kam ardhur këtu për t'ju thënë se jam sa krenar për gjithë shka të mirë kemi bërë deri këtu, aq edhe i vetëdijshëm për sa shumë akoma mbetet për të bërë.